qytetarët duan alternativën e pushtetit Edi Ramës që... Të them diçka, Rama përzihet me frymë. Jo hiqet, po përzihet me frymë. Në qoftë se Landi ose dikush tjetër, pjell një frymë të re, demokratike, për opozitarizmin shqiptar, po dhe për t'i thënë të vërtetat në sy, u shenë të vërtetat në sy, që migrimi masiv i popullsisë është jo vetëm problem jonë shumë i madh i brendshëm, është dhe balkanik, dhe si mundemi ne me këto burime, këta njerëz ta bëjmë këtë ikje më të pakët? Çfarë mund bëj vendi jon për shembull në një kohë që ne nuk kemi ndar akoma nga e shkuara? Problemi më i madh nuk është emigrimi, është me çfarë merren ata që ikin nga Shqipëria, ku punojnë, kanë përshtypjen kjo do jetë plaga më e madhe. Por të gjithë kanë lindur, të gjithë kanë bërë diçka në momentin që kanë ikur. Ju e dini që kjo frymë është pak ngjitse, sepse mënyrën kur ti jeton më mirë dikund, edhe pa atë lodhje siç e ke në Shqipëri, patjetër është inkurajuese edhe për tjerët. Por, më falë edhe këtë, është e pamundur në Shqipëri, në qoftë se nuk do lindin diçka tjetër opozitare që të ndryshojë. Dhe për shembull, lutem edhe kjo e fundit, ajo shpreha e studentëve, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe shpreha çuditërisht e njeriu që erdhi nga barku i komunistëve, që u bë pastaj kryetari i Akademisë Shkencave, ai përdori fjalën e Prusit, në fakt. Marcel Prusit, fitojmë kohën e humbur. Ndoshta janë narrativa të sotme, të Shqipërisë të sotme. Po, sepse jo të gjithë dinë. Që neve duhet fitojmë. Jo, jo, ka qenë një personazh i jashtëzakonshëm, që megjithëse fjala po ta shikoj kishte referenca shumë nga socializmi, ajo na drejtohet ne edhe sot, ne duhet fitojmë kohën e humbur, dhe për shembull diçka, bota po flet tashi për nanoteknikën. Ne merremi akoma me Berishën, me Metën dhe me Ramën. Po flitet për nanoteknikën dhe si kjo teknik do na marri vendet e punës. Tam.